On this day. 1869, lindi Grigori Rasputin, murgu siberian ishte i besuari i vetëm i carit të Rusisë, Nikolasi II. Stilisti i famshëm i Dior ka sot ditën e lindjes, Christian Dior, lindi më 21 janar të vitit 1905 në Grandville të Francës. Më 21 janar të vitit 1924, lindi komiku i famshëm anglez, Benny Hill. Më 21 janar 1950, lindi këngëtari i R&B, Billy Ocean, shkroi tekste për Boyzone dhe Latoya Jackson. Geena Davis feston sot 70 vitorin e lindjes. Aktoria e famshme e Hollywoodit lindi në vitin 1956. Emma Bunton mbush sot 50 vjeç. Ish antarja e Spice Girls lindi në Angli në 21 janar 1976. Kanadezja e Divas Champion ka sot ditëlindjen. Mundësja dhe modelja Maryse Ouellet lindi më 21 janar 1983.